Bashkia Lushnjë vijon investimet për përmirësimin e infrastrukturës në lagjet e qytetit. Këtë herë punimet janë përqendruar në rrugën Qemal Stafa në lagjen Çlirimi përballë gjykatës administrative, ku po kryhet sistemimi i trotuarit për të lehtësuar lëvizjen e këmbësorëve. Punimet po kryen nga ndërmarrja e punëve publike pranë bashkisë. Fillimisht është bërë prishja e shtresës së vjetër të betonit, e cila prej vitesh ishte amortizuar dhe kishte krijuar vështirësi për lëvizjen e banorëve. Në vend të saj po shtrohen pllaka të reja, duke I dhënë zonës një pamje më të rregullt dhe më funksionale. Pjesë e këtij investimi është edhe vendosja e ndriçimit përgjatë trotuarit, një ndërhyrje që pritet të rrisë sigurinë dhe të përmirësojë lëvizjen e qytetarëve gjatë orëve të mbrëmjes. Banorët e lagjes shprehen se kjo ndërhyrje ishte domosdoshme, pasi trotuari I dëmtuar prej kohësh ishte kthyer në shqetësim për ta, veçanërisht për të moshuarit dhe fëmijët. Sipas bashkisë, puna për sistemimin e rrugëve dhe trotuareve do të vijojë edhe në zona të tjera të qytetit, me qëllim përmirësimin e infrastrukturës urbane dhe krijimin e hapësirave më moderne më të sigurta për komunitetin.